Të nderuar besimtar, jeta e profetëve në përgjithësi dallon nga jeta e besimtarve, sepse në fakt profetët dallonin për drejtsinë e tyre, për mëshirën e tyre, për trimërinë e tyre, për bindjen dhe devotshmërinë ndaj Allahut të lartësuar dhe ishin një gradë të lartë e të qenurit rob ndaj Allahut të lartësuar. Një grad e cila kurrësi nuk mund të arrihet nga njerëzit. Një grad e cila është e pamundur që të arrihet nga çdo njeri besimtar dhe nuk mundet kurrësi që të kalohet grada e tyre. Por, Allahu i lartësuar prej urtësive të ti ka zgjedhur që profetët ti ndihmoj me mrekulli. Sepse, mesazhi i cili do të mbartin profetët është një mesazh i cili ndoshta njerëzit mund ta shikojnë atë me dyshim, që në fakt ashtu e kanë parë, por duke u përforcuar mesazhi i profetëve me anë të ndihmës së Allahut të lartësuar, duke u dhënë atyre dhe duke i pajisur ata me mrekulli, atëherë për njerëzit do të ishte më e thjeshtë për ta pranuar mesazhin e Allahu të lartësuar. Në surën Ibrahim 10 dhe 11, Allahu i lartësuar e trajtoj në këtë loj forme. Kalu in entum illa besharu mithlu ne. Kur i kanë kundërshtuar profetet, popujt kanë thënë, ju jeni njërës si puna jonë, pra pse ne t'ju besojmë juve? Pra jeni njërës si puna jonë, të ridune e në të sudune ammekene ja abudu e bëene, dhe doni që net në nëndzirni nga ajo rrug e babalarve tan, nga ajo fe që kanë qënë babalarve tan. Dërsa, përgjigje e profetve është kalet le umrusuluhum, i nahnu ille besheru mithlukum, nuk ka dyshim se ne jemi njërës si puna juaj, walekin Allah e munu aleme jeshëmin e i badi, por është Allahu i lartësuar ai i cili zgjedh prej robëve të tij. Dhe përgjigja tjetër që japin profetët është se wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idhnillah. Nuk është në fuqinë dhe kompetencën tonë që ne t'ju sjellim një argument, që ne t'ju sjellim juve një mrekulli. Por ajo në momentin që ne u sjellim një mrekulli është vetëm si shkak i ndimesës së Allahut të lartësuar kundrejt nesh. Prandaj kuptojmë se profetët janë të pajisur me mrekulli dhe në fakt kjo mrekulli të dashur besimtar duhet kuptuar si një mëshirë absolute e Allahut të lartësuar kundrejt njerëzimit. Pra imagjinoj që Allahu i lartësuar po i pajis profetët me mrekulli sepse do që njerëzit të besojnë, të shikojnë diçka të jashtëzakonshme që njerëzit të besojnë. Dhe në Kur'an flitet shumë për mrekullitë e profetëve, qoftë Musait alayhis salam, i cili kishte si mrekulli shkopin e tij, që sa herë që hidhte shkopi shndroi në një gjarpër të madh. Dora e tij që sa herë që dilte nga xhepi, dilte e bardhë. Apo mrekullia jashtëzakonshme që u dha Musait që u nda deti në dy pjesë dhe shpëtoi popullin e tij. Gjithashtu, prej mrekullive të profetëve ka qenë edhe Muhamedi sallallahu alejhi wasallam, i cili u nda hëna në dysh vetëm sepse ai drejtoi gishtin drejt saj. Mrekullia që i ndodhi Muhamedit sallallahu alejhi wasallam është që u ngrit në Mirax, një mrekulli që se kishin parë as profetët më përpara. Mrekulli të shumta që ju dhan profeti sallallahu alejhi wasallam, gjithashtu tek bereqeti i ushqimit, që nëse ushqimi ishte pak dhe ai bënte dua, prej asaj ene hante një ushtri e tërë dhe ushqimi mbeste në masën e njëjtë siç ishte në fillim. Dhe gjithashtu tek tema të cilat duhet të fokusohemi, mrekulli kishte edhe Isai sallallahu alejhi wasallam, paqja qof mbi të. Mirë po, mrekullia e Isait alayhis salam dhe arsye pse i përmenda mrekullitë e profetëve është se në besimin musliman, në besimin islam, në besimin një besimtari musliman, është se mrekullia
është gjithmonë tek profetët dhe nuk ka dyshim dhe nuk ka asnjë dallim midis mrekullive. Allahu do që profetët pajisen me mrekulli, dikujt i jep diçka dhe dikujt i jep diçka më tepër, por ajo çfarë ne besojmë është se walakin Allah yamunu ala ma yasha'u min ibadi. Allahu është ai që zgjedh për robët të japi çfarë të dojë. Dhe po shikojmë jetën e Isait alayhis salam. Dhe kur flas jetën e Isait alayhis salam, pa qenë ai akoma në jetë, por që tek nëna e tij, komplet veprimtaria e preardhjes së Isait alayhis salam është një mrekulli në vete. Dhe do t'i trajtojmë inshallah taala një nga një. Shikojmë se që në lindjen e nënës së profetit alayhis salam, Mërjemes, që tek linda e Mërjemes ka mrekulli. Dhe Allah i lartësuar ka dash që të vinë në këtë lloj forme. Sipas mësimeve islame, babai i Mërjemes ka qenë Imrani, siç kalon tek surja Ali Imran. Dhe nëna e Mërjemes ka qenë gruaja e quajtur me emrin Hanne. Bashkëshortja e Imranit thuhet se, siç transmeton dietari Muhammed bin Ishaku, thuhet se nuk ka qenë aftë që të mbes shtatë zanë. Dhe në një moment, ajo duke par një zog i cili për ushqente zogun e vogël me ushqim, lindi në zemër në saj një ndjej dhe një mal, ajo ndjeja e nënës për të pasur një fëmijë. Dhe në këtë lloj forme, ajo do të bëjë një dua ku do të lutet Allahu të lartësuar, dhe këto kanë jetuar në Jeruzalem, në Mesjidul Aqsa, ku ka thënë se nëse Allahu i lartësuar do të më japi mua një djalë, unë atë djalin do t'a jap vakëf për xhamin Aqsa. Vakëf do të thotë do t'a lënë në shërbimin e xhamisë, të jetë shërbëtori i saj, të kujdeset për të, të kujdeset për besimtarët. Dhe ka qenë traditë që njerëzit bënin premtime të tilla dhe i linin fëmijët e tyre në shërbimin e xhamisë. Dhe Allahu i lartësuar do ta pranoj këtë lutje të Hanës, por jo ashtu siç ajo do të lutet për të pasur djalë, por ajo do të bëhet me vajzë. Allahu i lartësuar do t'ja pranoj lutjen, por ajo do të lindë vajzë. Dhe vajza do të jetë Mërjemja, Zoti qoftë i kënaqur me të, e cila është nëna e Isait alayhis salam. Dhe thot Allahu i lartësuar në surën Ali Imran 36, Falamma wada'atha qalat rabbi inna wada'tuha untha. Dhe kur lindi Mërjemja, nëna e saj thot: O Allah, ajo çfarë un linda është vajzë, ndërsa ajo çfarë un kishte kërkuar është djalë. Por Allahu i lartësuar e dinte shumë mirë se çfarë ajo ka lindur, dhe e kanë vendosur emrin e saj ose mejtuha Mërjeme, dhe ja vendosën emrin e saj Mërjeme. Mirë po, duke qenë se kishte dhënë fjalën se fëmia i saj do të jetë kujdestar në xhamin Aqsa, ishte një problem tashmë se nuk pranoheshin vajza për të qenë kujdestar në xhamin Aqsa. Por duke qenë se kujdestari i xhamis Aqsa ishte në të njëjtën kohë bashkëshorti i motrës së nënës së Mërjemes, pra nëna e Mërjemes, motra e saj, ishte martuar me Zekerijen radiallahu anhu, dhe ky ishte kujdestar i xhamis Aqsa, dhe bëhet pra një konsultim me të gjithë kujdestarët e xhamis dhe vendosin që ta pranojnë edhe pse është vajzë, për shkak të duas që kishte bërë nëna e saj. Dhe Mërjemes do t'i përcaktohet një dhomë në xhamin Aqsa, ku aty ajo do të vazhdoj shërbimin në xhami dhe më pas do të vazhdoj edhe adhurimet e saj, dhe do të bëhet prej robëve jashtëzakonisht të përzjedhur nga Allahu i lartësuar. Dhe Allahu thot në surën Ali Imran 37, Zoti e pranoi premtimin e saj ashtu siç është më mirë, e rriti me një edukat të mirë e të plot dhe vuri nën kujdesin e Zekerias. Dhe këtu shikojmë se do të ndodhi mrekulli edhe me nënën e Isait alayhis salam. Dhe sa herë thot se futej Zekeria
në dhomën e Mërjemës, do të gjente aty ushqim, dhe do t'i thoshte, je Mërjeme, enë leki hedhe, o Mërjeme, çfarë është kjo ushqim, që të vjen ty fruta të shtineve të ndryshme, edhe pse ishte dimër, ajo do t'kishte fruta prej verës, pra edhe pse ishte një stinë ndryshe, do t'kishte fruta prej stinave të tjera, dhe kjo ishte një mrekulli, që Allah i lartësuar kishte vendosur për të. Dhe Mërjemja do të përgjigje dhe thot se ajo është prej Allahu të lartësuar dhe Allahu furnizon pa mas këtë doj. Mbas kësaj mrekullie që do ndodhi me Mërjemen si vajz, nuk do të ndalen mrekullit e saj, sepse ajo do të cilte në jetë djalë që do të kishte emrin Isa a.s. dhe do të ishte një mrekulli jashtëzakonisht të madhe. Dhe në fakt, ngelja shtatzan e Mërjemës, si pas islamit, është gjithashtu një mrekulli në vete. Për vetë faktin, sepse Allahu i lartësuar shtatzanin e Mërjemës, do të bëj pa baba. Mërjemja nuk ka pasur kur kontakte në jetën e saj me burr, nuk ka qenë kur e martuar, por Allahu deshi që ajo të mbes shtatzan. Dhe Allahu i lartësuar thot në Ali Imran 45, idh qalet il malaikatu ya Maryama inna Allaha yubashshiruka bi kalimatin minhu ismu Mesihu Isa ibn Maryam. Dhe kur i tha Allahu Maryemes, Allahu të përgëzon, dhe kur i than malaikët Maryemes, Allahu të përgëzon ty o Maryeme me një djalë emri i të cili do të jetë Mesihu, pra i biri i Mërjemës Isai. Dhe përgjigja e Mërjemës në Ali Imran 27 thot, qalet rabbi enne jekunu li waledun wale mjemses një besher, e si do të kemë unë djalë, fëmi, kur mua nuk më ka prekur as një burë me dorë. Dhe Allah i lartësuar përgjigjet dhe thot në këtë sure, kur Allahu i lartësuar i dhe qada emran, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Kur Allahu përcakton për të ndodhur diçka, i thot bëhu dhe ajo menjëherë bëhet. Dhe kjo në botë kuptimin e Islamit të dashur besimtar, kun fayakun është një fjali e cila e qartëson besimin e pastër tek zemra e besimtarit. Kun fayakun do thot bëhu dhe ajo bëhet. Allahu i lartësuar me kun fayakun ka krijuar qejt, ka krijuar shtat pal, ka të qej, ka krijuar tokën, çdo gjë që ka në të dhe çdo gjë që ka në çdo pëllëmb të shtat katë qejve. Kun fayakun bëhu dhe ajo bëhet. Dhe për ta bindur më tepër fuqinë absolute të Allahut të lartësuar, për këtë rast që njerëzit mos të çuditen se si ka mundësi që ka ardhur në jetë një fëmijë pa baba, Allahu thot: "Mathalu Isa inda Allah ka mathali Adam, khalaqtahu min turab thumma qala lahu kun fayakun." S'ka gjë për të çuditur, sepse shembulli i Isait tek Allahu i lartësuar nuk ka ndonjë dallim të madh me shembullin e Ademit. Dhe Ademi, nëse do të flasim për mrekulli, është më i mrekullueshëm situata e tij sesa e Isait, sepse ai u krijua nga balta, pa nën dhe pa baba, ndërsa Isai e ka një nën. Dhe ky u krijuar nga as nën as baba, po u krijuar nga balta, por çelësi cili është fuqia absolute e Allahut lartësuar, i tha bëhu dhe ai menjëherë u bë. Dhe ai menjëherë u krijua dhe erdhi në ekzistencë. Dhe kjo fjala bëhu dhe ajo bëhet është një lehtësim i madh për besimtarin, sepse ashtu siç Allahu i lartësuar ka bërë mrekulli me jetën e profetëve, ashtu edhe ndodhin mrekulli në jetën tona. Vështirësitë që largohen dhe vjen mirësia, vështirësia dhe vjen lehtësimi, janë të gjitha urdhëresa prej urdhit të Allahut, bëhu dhe ajo menjëherë bëhet. Prandaj kjo është një celc që besimtarin e mëson se nëse ka hallë dhe probleme në jetën e tij, ti lutet Allahut lartësuar pikërisht me këtë çelës. O Allah, ti je gjithë pushtetshëm që thua kun dhe ajo me njerë feje kun dhe ajo bëhet me njerë mbasi ti e thua. Dhe nga kjo e kuptojmë se nuk ka gjë të pamundur për Allahun lartësuar. Mrekullia është diçka që ne në besimin islam e pranojmë si diçka reale dhe që nuk është diçka e pamundur për të bërë nga ana e Allahut të lartësuar. Dhe si që shikojmë, të themi mrekullit dhe të ndodhi një mrekulli me një njeri apo me një profet,
nuk do të thotë se ti ta quash Zot atë. Nuk do të thotë që ti ta quash birë të Zotit atë. Por Islami na mëson se mrekullia është për të gjithë profetët dhe ata mbesin në pozicionin që Allahu i lartësuar i ka caktuar, thjesht profet, njerëz të përzgjedhur nga Allahu i lartësuar me përgëzime, me përforcime nga në Allahu të lartësuar. Gjithashtu, do të shikojmë se mrekullia që do të ndodhi pare se të vinë në jetë Isaja a.s. është edhe mrekullia ku ai do të flasi kur do të jetë fosh një, sa po ka lindur. Mërimja mbasi shikon se barku i saj do të rritet dhe do të mund të shikohet nga njerëzit që kanë ngelur shtatzan, ajo preferon që të largohet nga njerëzit dhe të dalë në periferi të Jeruzalemit, ku do të jetoj vetëm do të ushqet me fruta deri në momentin sa ajo do të lind. Dhe në momentin që do të lind, thuhet se do të rri po ashtu rreth 40 ditë sa të pastrohet nga lindja e saj dhe më pas me djalin e saj në krah, me Isajin alayhiselam, do të shkojë drejt qytetit të Jeruzalemit, ku në fakt kur merret vesh që po kthehet Mërjemja, të gjithë paria e Jeruzalemit, kujdestarët e xhamis Aksa i dalin asaj përpara dhe e mirpresin duke qenë jashtëzakonisht shumë të inatosur, për vetë faktin sepse në pamje të parë konsideroj në logjikën e tyre se Mërjemja pa martuar ishte bërë me fëmijë dhe në ligjin e Zotit edhe në këtë kohë zinaja të bësh marrëdhënie jashtëmartësore kishte një dënim absolut. Dhe ata më njëherë donin që ta aplikonin dënimin tek Mërjemja. Dhe kur vjen Mërjemja dhe paraqitet para tyre, ata i drejtojnë një uhti Harune, me kene e buku imra suin, me kene umiki begije, që as baba jotë, as nëna jotë, nuk kanë qenë njërës që bëjnë veprime të kësaj natyre. Pra si ka mundësi që Mërjemja që ne përcaktuam për kujdestar në xhamis Aksa të dalë në një konkluzion të tillë të ketë fëmijë jashtë martese? Mirë po Mërjemja kishte bërë njetin e agjërimit për mos të folur. Në këtë kohë ka pasur një agjërim që njerëzit agjëronin gjatë gjithë ditës duke mos folur fare, por vetëm flisnin me shenja. Dhe Mërjemja kishte bërë këtë njetin e agjërimit dhe i drejtohet dhe thot, flisni me fëmijen dhe unë jam agjërueshëm. Ky veprim akoma edhe më tepër i natos ata se si mund të flasim ne me një fëmijë që është në djep, që sa po ka lindur. Mirë po, tu do të ndodhë përsëri mrekullia e Isajit a.s. ku ai do t'i kthehet atyre dhe do të flasë. Dhe do të thot Isaj a.s. Kale inni Abdullah, unë jam rob i Allahut, e teni l'kitabe vë gjale një nebije, me dha mua librin dhe me bëri mua profet. Vë gjale një mubarak anejnë me kuntu, vë eusani bi salatin vë zeketin me dum të haje. Gjithashtu Allahu me ka bërë dobi prurës kur do që të jem, dhe me ka porositur në namaz, me ka porositur në zekat, deri sa të jem gjallë. To janë fjalet e Isajit a.s. kur ishte foshnje, që sa po kishte lindur, dhe mbasi do të shikojnë këtë mrekulli paria e Jeruzalemit, e xhamis Aksa, do të mrekullohen dhe do të lënë të lirë Mërjemin. Mirë për fjale do të përhapet se kështu ka ndodhur një mrekulli me Isajin a.s. që ka folur që në djep, dhe do të detyroj tashme Mërjemin që të largohen nga Jeruzalemi, e cila për shkak për ta mbrojtur djalin e saj që mos të vi diçka e keqe nga njerëzit të cilët janë dashakeq ndaj profetëve, të cilët janë dashakeq nga frika se do ta humbin pushtetin, ajo do të largohet me djalin e saj drejt Egjiptit, ku në Egjipt do të jetoj drejt rreth moshës 12 vjeçare. Do të ndodhi një ngjarje interesante me Isajin alayhis salam edhe gjatë fëmijërisë dhe tregohet në Imam Taberiu e transmeton ku thot se gjatë kohës që Isa a.s. ka mbetur në Egjipt me nënën e tij, jetonin, le të themi, në një vend të përbashkët me njerëz të varfër punëtor që punonin tek një aga i madh. Ndodhi në një moment që këtij njeriu, ti agai, do t'i vjedhin pasuri,
Mirë po nuk gjendet se kush e ka vjedhur këtë pasuri. Dhe mbasi kërkon të gjithë, pra nuk arrin ta gjej. Isaia alayhis salam, Allah i lartësuar, ja shfaq, ja tregon se kush e ka bërë këtë vjedhje dhe duke kërkuar leje nga nëna e tij Meryemja, i thotë që atë ja tregojmë se kush e ka vjedhur pasurinë e Agajit ton që na ka mbajtur në shtëpi e shkujdesur për ne, që kishte dhënë një vend pune Meryemës e cila punonte, le të themi, në bujqësi për të jetuar dhe për të siguruar jetesën e saj. Dhe Meryemja i jep leje dhe Isaia alayhis salam në këtë moshë përsëri mrekullia që ndodh me të. I tregon Agajit se pasurinë tënde e kanë vjedhur dy persona, e ka vjedhur i verbëri dhe e ka vjedhur njeriu i cili është i paralizuar. Dhe kjo ishte diçka që ishte e pamundur të ndodhte. Dhe e tregon Isaia alayhis salam me detaje se si ai ka ndodhur kjo ngjarje. Dhe në fakt Isaia alayhis salam kur do të bëhet profet, njëra prej mrekullive të tij është se Allahu i tregonte se me çfarë ushqeshin shokët e tij në shtëpitë e tyre, qoftë edhe në mes të natës. Dhe kjo mrekulli shikojmë, siç transmeton Imam Taberiu, ishte që në fëmijëri të tij. Dhe thotë se vjedhja ka ndodhur prej këtyre dy personave, ku njeriu i paralizuar i thotë njeriu të verbër që ta mbaj mbi shpinën e tij, ku ai do të ecë dhe unë do t'i tregoj rrugën, derisa kanë shkuar tek pasuria e Agaut dhe e kanë vjedhur atë. Dhe mbasi e tregon këtë gjë Isa alayhis salam, e konfirmojnë dhe e pranojnë gabimin e tyre, pikërisht i verbëri dhe njeriu i paralizuar, dhe më pas pasuria kthehet në vendin e saj. Por duke qenë se kjo ishte një mrekulli, diçka e pamundur, filloi përsëri të hapet fjala edhe në Egjipt se Isa alayhis salam, pra ky njeri është një njeri veçantë. Meryemja, si një nën që duhet të kujdesej për fëmijën e saj, ajo përsëri do të largohet nga Egjipti dhe do të shkoj drejt Shami, do të shkoj drejt Sirisë së sotme, ku atje tregohet se ka ndetur deri në moshën 30 vjeçare Isaia alayhis salam. Dhe në moshën 30 vjeçare më pas Isaia alayhis salam do t'i shpallet edhe profecia, ku më pas ai do të kthehet përsëri në Jeruzalem tek populli i tij. Por të dashur besimtar, kjo inshallah taala do të vazhdoj në hutben e radhës, por ajo çfarë kuptojmë se Allahu i lartësuar e ka pas pajisur Isaia alayhis salam me mrekulli të cilat ishin edhe para se ai të vinte profet. Dhe kjo nuk është diçka e panjohur në botën islame, nuk është diçka e panjohur tek muslimanët, sepse ne kemi mrekullin edhe tek profeti jon Muhammed sallallahu alayhis salam. Dhe ne e dim që kur lindi, ai pati një lindje jashtëzakonisht të lehtë për nënën e tij që nuk ndjente dhimbje. Drita e cila ndriçoi mbasi lindi ai, që thot ka ndriçuar komplet gadishullin arabik duke thënë se erdhi me të vërtet drita e Allahut në tokë, shpëtimi për njerëzimin. E më pas mrekullia që ka ndodhur profetin alayhis salam kur ati është hapur kraharori dhe është pastruar. E të tjera mrekulli që ka ndodhur me profetët para se ata të bëheshin profet. Dhe nga ne si besimtar e besojmë se kjo është fuqi absolute Allahut të lartësuar. Dhe ato janë njerëz të zgjedhur prej Zotit dhe nuk do të thotë se ai njeri është i pajisur me mrekulli dhe është Zot. Nuk do të thotë se ai njeri është i pajisur me mrekulli të jashtëzakonshme dhe duhet të ketë një vend ndryshe nga njerëzit tek Zoti, të jetë biri i Zotit. Hasha wa kala, është e pamundur një gjë të tillë. Por shikojmë se Islami, duke treguar me detaje, sepse këto janë detaje që tregohen në surën Ali Imran, në surën Meryem, për Isaia alayhis salam, duke dashur të përforcoj besimin e muslimanëve dhe duke dashur që të rënjoset fort ligji i Zotit dhe fuqia e tij absolute, kun feje kun bëu dhe i bëhet. Dhe kjo është pa diskutim madhështia e Allahut të lartësuar që elhamdulillah ne e besojmë atë pas një diskutim.